Përshtypje komplet kronika ke e përshtypshme. Sepse është e çuditshme njerëz qysh sa shpejt. Unë mendoj që shumica prej atyne edhe veç e kanë dëgju pyetjen, po sjenar me analizu është shumë e lehtë, me thonë tradhtojnë burrat ose tradhtojnë gratë. Tradhtia nuk është diçka që na kemi shpik. Po mendoj që lidhjet kur nuk bëhen mbi baza të shëndosha, mendoj që vije deri te tradhtia dhe anasjelltas. Pa hi me paragjyku pjesën se a tradhtojnë burrat apo gratë më shumë. Dhe mendoj që edhe si pyetje mu për veti, pavarësisht që është çështje redaksisë, mendoj që edhe si pyetje nuk është që është e artikuluar mirë. Pak më dak e vrasht. Edhe tani na mendi spresëm më shpreh para kamera. Po grot tradhtojnë çatë u kry, tani jo burra. Kjo pyetje është në kret botën. Po e kuptoj, e kuptoj. Hulumtime, hulumtime, edhe zdia ja kanë gjet fillin. E kuptoj, po megjithatë ndoshta në mon njëri me bën nesër këtë pyetje. Jo për ditën e dashuruarve. Po ani. Zan? Po tash nëse flasim për arsyet pse vjen tradhtia, a në fakt tradhtia është momenti kur ti e premtimin dikujt atë që ti kemi kanë gjithë jetën me të. Para ishte kush, se pse i kemi, pastaj disa arsye i analizojmë, por një herë tashojmë kush tradhtojmë më shumë. Më fol për këtë temë. Okej, po sigurisht që shumica edhe që shtan qytetar, të burrat janë më lehtësisht në çast, kanë çaste më të lehtë për tradhti, për shkak të filloj me paraqitur edhe kjo më lehtësisht kanë çaste. Po pse sa të dalin njëjtë sikur burrat, sikur gratë? Dalin njëjtë. Sikur edhe pasvordat i kena që të gjithë edhe aty kur e kanë bë iPhone-in edhe Samsung. Nuk jam kanë dalu gratë me pas pasvord, e kanë mundsinë me pas edhe ato. Tradhtia nuk është diçka natyrore që e bojnë instinktivisht burrat më shumë. Tradhtia është mundësi, cilën e kanë më shumë burrat ose gratë. Momentin që kanë mundësi edhe gratë, të cilat janë të lira, sigurisht edhe sot ishte më ulit me ato çka është tradhti. Në fakt tradhti është ai momenti kur ti premton dikujt atë që kemi kanë gjithë jetën me të, kur ti nuk e din ndoshta mas 5 vjetë se kemi u ndje për çat person, edhe ka më të pëlqy dikun tjetër. Kret problemi është që edhe në shoqëni sikur tona, sepse në shoqëni më liberale, më të hapuna, e kanë tekalu kjo shumë këtë problem. Thjesht janë të sinqert, dalin edhe tregojnë që thjesht nuk kanë mendjenja për çat person, apo doin me vazhdu me persona të tjerë dhe tradhti sigurisht ka më pak. Qoftë prej grave, qoftë prej burrave. Në shoqëni sikur kjo jona, një shoqëri që është ka më herë tetë patriarkale, ku pushteti në fakt edhe familjar, edhe të gjithë është në duart e burrave, ata njëkohësisht tentojnë me rujt familjen, me mbyll gruaja ideale në shoqënin ton është një grua shtëpisë, na e kena, është çike mirë, çike shtëpisë. Prandaj tentojnë me majt gratë të mbylluna dhe vetë me dalë me pas akses sa më shumë edhe sigurisht mundësia për tradhti është më e madhe. Na e dina për çastin që po thotë grave një sikur burrat, jo, gratë në Kosovë janë 12.7% që janë në tregun e punës dhe pjesa tjetër janë të mbyllura në për shtëpi. Tash më tregoj ti mua cilën akses e kanë këto grave me dalë dhe me tradhtu. Ndoshta disa prej tyre mund më, po, mirë po jo shumë në shumicë, jo. Prandaj burrat, fal zona po duat kjo kur flitet për pozitës dhe fuqisë të cilën e kanë ata në duar. Kur flitet për shifra, kur flitet për përqindje, duhet të qartësohet në cilat pjesë bëjnë këto përqindje, sepse ne duhet të ndajmë për shembull pjesën rurale me atë pjesën urbane. Është një fakt i hidhur jo pse janë të diskriminuara gratë, po fakt i hidhur që të ne edhe burra ka shumë të papunë, e lere më gra. Jo, kjo është problem, nuk është se cili shqiptar, mendoj. Se cili shqiptar i Kosovës, mendoj që me të burrave. Si të kishte mundësi, me fut në punë, bashortin e ti, sot në këtë moment që po vlas, kishte me bo një gjotë të tilë, sepse... A ke punu ndonjë në teren, mi po nga afer, që ka mendoj burrat për qështë në punës grave?
Jo specifikisht më marrë me këtë gjë. Unë jam marrë dhe ne di që në shumë një... Në shumë një... Tema e soqme, jo punësimi grave. Në këto rrethana, shmime çdo ditë për rritën, është ndimes për familje, që se punën edhe gruja... Mundësia dhe jep ato që burat të trathojnë ma shumë. Sidomos në shëqërit ku jemi ne. Ne po të tishtëm në shëqërit liberale, të hapuna, ku njerëzit i kanë të drejta të tyre dhe veprojnë lërshëmë, një grua nëse trathon vritet. Edhe kjo është fakt. Një grua nëse trathon, ajo nuk mundet me dojnë asë të shpia e prindve vetë me shku, e le më më vazhdu me nejtë në shtepinë e burët. Një burët që trathon... Për cilën qëshni për vleta, për vleta për ato qëshni që e ga në loqë shëriotin? Ndërsa, jo, në Kosovë për flasë. Ndërsa, një burët cili trathon, është një burë i lavdrum, për shëshnis, a i kthejt letësish në shtepi, a i kthejt letësish e doshë... Ja, pas një gabu me për kërkurës se lavdën trathin mërë... A përdin, qëka i ka folin, kërkurës se lavdën në trathin, unë e menoj që jena me një fasë, dhe ata se trathojnë ka pak marë, ju vjen për i vetë vetës. A mund të prove? Unë e thejnë shpe pak ndjenë pëndu. Unë jemi trathun me pytjen që eksiston, sepse ka marë me folin për dashurit. Edhe, aty ku fillon trathë, ja, nuk ka më dashurit. Po në thash nesër me pas botën më abet. Dhe, unë mendoj që... Na, mund të themi, jemi shoqëri patriarkale, ka mundësi matë mëlaja. Mirë, po hajde po e lëmë që kanë mundësi dytë. E është e njëta gjo. Tendenca gjithmonë, dhe historikisht me marë, dhe në aspektin psikologi...